Teksa socialistët sot do duhet të festonin themelimin e partisë së tyre, ai që ata votuan masivisht më 11 maj, i braktisi për një tjetër event, dasmën e Alex Sorosit, ashtu siç pamfleti e lajmëroi pari. Rama sot mori avionin për të nisur drejt SBA, jo për vizitë zyrtare dhe takime me administratën e Trump, por për të qenë prezent në kurorëzimin mes Alex Soros dhe Huma Abedin të shtunën. Ironia është se muajt e fundit Rama tentoi ta fshehë marrëdhënien me vëllain e tij nga Amerika. Pas fitores së Trump, Rama dhe Soros fshehën takimin e tyre në gjatë një samiti në Gjermani, ndërkohë Soros u la jashtë samitit të BE-s në Tiranë më 16 maj, ndryshe nga se ndodhi në samitin e shkuar. Po ashtu Rama nuk ka në rrjetet sociale asnjë foto me djalin e George Soros. Pse? Sepse Soros është armiku klasik i Trumpit, por këtë qershor ngjan sikur llogarit janë rihapur. Rama është rikthyer tek elita e demokratëve. Të ftuarit special në dasmë do të jenë Bill dhe Hillary Clinton, dhe Rama do të jetë i rrethuar nga shumë demokratë të tjerë, armiq të Trump. Dhe kjo lëvizje vjen në një kohë kur ambasada e SBA ka siluruar disa herë Ramën. Nuk pati asnjë urim për fitore në zgjedhje, teksa ka pasur mesazhe të koduara për dehje nga pushteti. Vetë zyrtarët e Dash kanë thënë se nuk punojnë me autokratë që nuk mendojnë për popullin, por vetëm për pushtetin. Të shfaqesh në një dasmë me Sorosët dhe Clintonët, në një moment kur republikanët janë në ofensivë dhe Trump po sundon botën, është një sinjal i qartë se në cilën anë po qëndron Edi Rama, dhe kjo mund të kushtojë. Trump dhe republikanët e kanë sulmuar për i vitesh Sorosin si një simbol të ndërhyrjes në politikat e vendeve të tjera, përfshirë edhe Shqipërinë. Tani që kreu i qeverisë shqiptare vendos të pozojë në një dasmë mes emrave më të urryer nga republikanët, ai rrezikon të ftojë më tej raportin me administratën Trump 2.0. Nga ana tjetër, ose Rama e ka kuptuar se republikanët i kanë vënë vizën dhe po mundohet të mbahet fort pas Sorosit, me shpresën se ai do ta ndihmojë sërish, ose ka shpresë se do ta ndihmojë Jared Kushner, duke qenë se i ka falur Sazanin. Duhet të presim dhe të shohin se bëjnë vaki si Rama ashtu edhe Soros mund të fshehin fotot e prezencës së kryeministrit në dasmë.